Qindra banor të Kasharit, Domjes dhe Yrsheku po përballen me distanca më të gjata për të kaluar anët e superstradës Tiranë-Durrës. Shkak është bërë heqja e mbikalimeve nga punimet që po kryhen në rrugë. Nga 7 mbikalime kanë mbetur 3, gjë që ka vështirësuar përditshmërinë banorëve, por dhe punonjësve që angazhohen në zonën industriale, pasi në rrugën dytësore kalon dhe linja e urbanit Vorë-Qendër e Tiranës, e cila përdoret rregullisht prej tyre. Banorët shprehen të shqetësuar pasi u duhet të lëvizin distanca më të gjata në këmbë dhe nuk kanë informacion nëse situata do të zgjidhet në fazat e tjera të punimeve. Do t'i vend mbikalimet, kemi verat e punët, kemi halla probleme, nuk kalot me një mbikalim përjore dhe Punimet nisën gjatë vitit 2024 duke u përqendruar nga ktesa e Kamzës deri në nyjen e Kasharit me një segment prej rreth 6.5 kilometrash. Autoriteti rrugor shqiptar pranoi për Citizen Spikal se gjatë kryerjes së punimeve nuk ka pasur plan menaxhimi për lëvizjen e këmbësorëve. Dhe duke filluar nga momenti i punimeve, shumë nga këto mbikalime janë zhdukur, janë hequr, duke vendosur gjithmonë edhe më vështirësi banorët dhe kryesisht punëtorët e fabrikave. Jemi pranë zonës industriale të cilat kanë dhe rrugë shërbimi, lind domosdoshmëria sepse një pjesë e qytetarëve mund të kenë dhe në krau maj dhe në krau djathi rrugës edhe pjesë të pronave të tyre, lind domosdoshmëria e mbikalimeve. Projekti pritet të përfundojë përgjatë vitit 2027 dhe ka si synim zgjerimin e rrugës për të reduktuar trafikun nga aeroporti i Rinasit drejt Tiranës. Mënyra se si po veprohet me zgjerimin e superstradës tregon edhe një herë mungesën e planifikimeve afatgjata në zhvillimin urban. Kjo qasje ka krijuar një zinxhir problemesh që rëndojnë çdo ditë mbi qytetarët. Në këtë rast, heqja e mbikalimeve dhe mungesa e një plani menaxhimi për lëvizjen e këmbësorëve, po sjell pasoja që rëndojnë kryesisht mbi studentët, punëtorët dhe banorët e zonave përreth të cilëve kufizohet lëvizja.